Miruam Patriota, Miruam Patriotesha, Miruam Iliro Pjazdardan. Pëshime dhe son të si zdëna tjetër mi ciklin emisioneve, gratë një biznis. Ideja e kriti emisionit ka shumë promovimi, njëherit dhe njëftimi me rrugën drejt suksesit. Vërtirësit, paragjykimet, e zdo gjatë tjetër. Njëtën kohë, ideja qëllimi kryesor është motivimi e i grave dhe vajzave tjera. 5 gratë ma shumë, son të me mund studio është Shëmsi e Dermaku, themilu se Grand Dekor. Njona tërë kompanive kryesore në vend për organizimin eventeve, dasmave, e ahenjëve, e krejtë zonave të mira. Mirova, Shëmsi e s'pi drejtojna me zonë, se përmë do këtë e diferenca. Na dhe Shema është lirë, më në shmëm tjerë, se ma shumë një ofin si Shema. Mirova, Shema, mirë se kërë në emision. Mirë se gjëtëm. Shem, që është bënë më një fakti që sot jeni një grue dhe jeni për pionereve në kitë pjesë të tregu që mirët në organizimin të ditë që na gjithë dhe kena pos ka një mizja, ka një teze dhe që shumë familje që i ka organizu këto darken, defat, hajde u kry. Që shumë i bënë më një që jeni sot jeni gru edhe mirëni me një biznes që është koza i ronë, se në është partë kena koza shumë kërkesa, kërëm puna të qefi edhe të vlerja me bleker. Që shumë i bënë fakti, që shumë djeni sot që jeni një ana prej matë kërkumve, një të nko je kresoria e këti biznesi. Zakonisht emocionet kapin kërë jenë në misione, sepse këtu bot kjo pyytje se shpesh her haraj, sepse viti 99 është viti kërë na kemi fillu, edhe janë bagi vite, edhe në gjdo emision kërë të bot kjo pyytje këthesh... Këra më këthy të fillet. Këra më këthesh të fillet. Po, s'ush njërë, sot. Dhe normal, deri sa fletë për një periudë gjatë, unë është ta vetë natyre në komodeste, po sa do me lo me odestin me një anë, nuk mundë me unë krenarin, sepse kur logaritë që prej me e ka ndalë edhe shumë, e shumë organizatorit të dasmëve të tjera, shumë femrat të tjera të cila sot kanë udheqin bizneset e tyre, dhe këj fakt në gëzonë ma shumë se sa suksesin. A kemi raport me to, se zëtë gratë është pak sentimenti, është një njoja, egziston ajo, edhe kënaqësia kërë është produkt jytin, ashta ndjesia amësis, bënë nësë me posi konkurencë, po me një stofën. A keni kontakte me këto gratë? Kam kontakte, kam edhe bashkëpunime, sepse në momentin që ne jemi rritë edhe ato kur fillon janë bizneset të vogla, në momentin që kemi një kërkes për një ditë lindje të vogël dhe ne nuk e shofim të arsyshme me umarë me to, atër i delegajt e ishpuntore të një jëzim punë të cilat veç kanë hapë kompanit e të tëre. Që shpjegot që kjo të gratë eksiston, kjo solidaritetin, dima, respekti me njoja? Unë mendoj që s'ka të bëj veç me gjinin, ka të bëj me karakteri, nëse ti je i edukum, je i rriton me një frymë që du shtë andimash tjetërin, dhe mos me e pasi konkurencë, po me e pasi bashkëpunëtor, sepse në të njëjtën kohën po ndimoj asaj, po dhe ajo po ndimon mu, po e kryn një event që mos mi thonë klientit, unë nuk mundë me e kry, po ja, po ta sugjeroj dikon tjetër, është një ndimej dy palëshe. Unë e njësa pytin të krenaria pak për mishiru edhe biseden. Ideja e gjithë i emisioni është promovimi i grave, njerit motivimi, edhe pak a shumë një ndimej publike, edhe motivimi me gjitha i grave dhe vajzave të reja. Kush është Shema? E di që është pjesa me fështirë me folë për vedetën. Po, është e vërtet. Ata që kanë për cilë rjetët tona sociale, deri tash vitin e fundi që kanë bo ekipën e marketingut, sa që ka njëherë hi edhe i kritikoj edhe aty, sepse shumë e ka mërzime, shku jemi matë mirët, apo zgjeden matë mire gjeni këtu, së në mendoj që marketingu me mirë është kur klientin do ati knaqëm. Dhe në këtë pjesë ende e kanë këtë probleme mu. Kusho Shema është bo një biografi në Weben që është punu për Grand Corporation, sepse tani na prej Grand Dekor është pak që jemi bo korporat, i me gjeru me Grand Flower dhe Grand Eventsien, dhe në besa që kur kam fillu me lezu tekst, si s'ko mujtë me shku dherim fondë. Po të përmë sa do që... Sa është të nëmësishme me madisti ja vërëshem, se bërralë mund është me pa njërë sukses në biznes, e kjo ndohë vishte e gratë. Në këtë kohë nuk është bilen kondë në cilën po jetojmë realisht, nuk mendoj që puna e mirë dhe besimi klienta më ka pru këtu ku jam, për ndryshë sa unë di me shqit vetën në këtë kuptimin e marketingut, definitivisht, ka pas rast e klient që kur ka arë më ka thonë, ka marë prej shoqës për ndryshë, kom hi në Facebook shumë pak kini postu, se në Instagram kini postu shumë pak. Nuk është bo që nësë kem dash me postu, ndoshta pse një ko, si krejt shefat në Kosovë, na ke dina mi bo, të mundu mi bo veti losha gjysmen, ta një normal që mirët pjesë e marketingot, po postohet ma shumë. Anja, ndërëm pikat shkurta, pa ime ledzu të vebe, dhe vetës mujtë me ime ledzu për shkak modestis, ku shë shemam, pikat shkurta? Po, në fakt, shkurën mesme e kam të kry me pediatrin në Prishtin, dhe si motër pediatrike
nuk është kam punu shumë profesion, po ndoshta i betimi Hipokrati që mas pari duesh me qenë human, kanë ndihmu edhe në këtë profesionin tani që e zhvillaj. Kam punu në ordinancë private, pastaj jam martu në Kamenicë, burit e kam nga Kamenica, edhe në kohën kur martu në 96, situatë, po kemi. Kam djalin që është 25 vjetë dhe vajza 19 vjetë tani. Kur kam fillu biznesin, djali ka qenë 2 vite. Cëllim vjetë e keni fillu biznesin? 99, shtatorin e 99. Tu tash, na i kena zhjithë në familje, është një daj, ose një azë, ose një pushere. Po, shtë ka fillu dhe të na. Që ka prirje, është pak ma kështoje, ka marak në organizime. Kështu ka fillu dhe të na. Dëmë tonë, dasmën e pare, kom bu për djalin e tezës, në shtator, 21 shtator, 1999. Kështu kem fillu. I keni jetu në Kamenicë atë kohë? Po, kemi jetu në Kamenicë. Dasma është bo për djalin e tezës që jeta në shtime. Edhe është bo në shtëpinë e mandrave, të cilën e kanë privatizu pas luftës. Ka qenë shtatori pas luftës. Normal, ka qenë i dasën familjare. Erë si kërkes, erë si ide, e fillu si ide, të ofru, të shush filloj? Në fakt, motra, ajo ka pas një butik ma i rrët para luftës, dhe aty, dhe më tonë, nështëta dhe ultimet, Greqia dhe Turqia atë kohë, kanë qenë pak matralla për një pjesë të madhe që kanë jetu në Kosovë, deri sa ti ke dalë, ke po anë Turqia, ke po anë Greqia, i e inspiru. Edhe inspirimi ty në gradualisht filloj veç me u shfaq. Me djalin e tezës duke qenë që ajo është shtëpi e mandra, dhe fugarit e katin e treti, improvizum, atë e shku më shkop, sepse treguen pas tutës ka qenë shumë i bërë. A u afrun t'ju shem e bat biznesin, apo visë që kërkoj dim? Kjo ishte, dhe me thonë, një dasën familjarit, cilën të marë prasysh në kushtet ku, bëj kje dojshka me po ama bukër. Plus shumë në vetë sa isha këty prej Belgjikës, dhe në Belgjikë kemi jetu një vegjatë kosë, luftës unë kam qena atje, dhe në shtator jemi këthyme me njëherë, më do në një më këthyve shë 50 ditë para dasmës të djalitezës. Edhe i këthyme një mu djalitezës me bo dasme? Po tani, ne me to edhe ashtu edhe ajo shumë kreative dhe dhe më do nëshë biznesmen shumë njoftën tani, që shpesherë është shumë interesant, jemi të lindëm për një ditë, ajo është vetëm 3 orë para me, edhe kritë në familje tonë, që ka qenë dita kur lindët tjo, se ju të dytë jeni shumë sukseshëm. Po tom ka fillu aty dhe një pjesë mësafirve, familjarve dhe shoshnis ti që e panë, fillun me kërku pastaj, sepse nuk ka qenë biznes i registru në fillem. Muan, fillove me ndimu djalit tezës me ba dasme në shpinë e malrave të privatizum, e regullut. E regullum, doli shumë mirë, doli interesant, tashu dhe shme shku në shko për mu funizu sepse nuk eshte në trek tonin, gradualisht fillun edhe këto me u funizu. Si të mos tani tregu është i hapën, tani krejt ta që mirën me dekore kanë shumë alet, u marë prasysh nuk i nevojë me dalja shtetit për mu funizu sepse i ki funitor tani këto. Tjetra i ki inspirimet në rjetët sociale që gjdo ditë veç e hapë interesin edhe, dhe më tonë ki që shumë... Po du më nalë të dasma në shtime, e bo dasmen, dullë, zisë kanë regullë, mirë, mandej? Mandej do li dasma tjetër... Juftun? Njerës që kanë qenë aty, ju pëlqej formas që këni regullu? Dhe ke problem që shme caktu të shmem në atë kohë, kena punu me marë ka vidan, për flasmi në luftën, në kohën e pas të kësë. A ishtë qartë që po dëni me bo pra më organizimin, apo kërkesa? Kërkesa, sepse unë në të njëtë në ku punojshë apër Komitetin Amerikan për refugjat, dhe punojshë nga e hona deri të prantën, të shtunën të djelen e kishmi pushem, mirë po dasma të atër ishin të shtunën. Po. Se ishin matrala, fillun me u bona për restorante, dhe di dasmën e parë, kër e këmbu me pages, kam investu diku 500 marka, që kam pas dherë shumë të madhe, për mi a marë një që në markë shërbem. Qështë ndodhë i ftesë e pare, e marë men, qështë e diskutut me bashkëshortin, se na jena në familje, a ja vlenë 5 ditë njavës, në rrethin ku jetojmë na, fjale e portën, ku pëtën që avdëmi një biznis, trusë rrimere që atë rogë, rriti fmitë, se krizë, gjithër është një farë krize këtu. E shojnë, ashta, e kalumja jonë, e ka bo për me mendin i fa krize. Në fakt, në të njëtë në kohë buri punoj ke për këtysë për unë minkon, punoj ke për administratorën e unë minkot në Kamenicë, unë punoj për Komitetin Amerikan të refugjatëve, ishmi këty për Belgjikës, materialisht ishmi mirë. Më thonë, kjo pjesa pëse unë investova 500 marka për me bo një dekartë, një tavolinës, nuk e diçka që edhe mu i keme të stopu, dikush me thonë, hej, na shto pare i keme të fundit, a keme pas sukses, apo jo. Kjo nërë si pjeseve sandë, po kjo qka keme a interesant është që kur shkumë të nesër me me i marë dekorit, sepse qmimin e një që në markve i adha shërbim,
Dhe kur shkoj me muare, gjoj tavolinën e zbrast komplet, të gjitha i kanë muar me vete. Fida nuk e di, ti e gjenerat ma e re, ka qenë filmi vizati morë Baltazar. Baltazari, në arkin Baltazari. Okej, okay, nëse ma në mende dhe naj kur dhe keme shpik diçka o sielke, edhe ishte ora 10 paradite, më njëz, në fakt në amë të shkova, edhe janë isa të siel nga përsoal të shka të bëj. E më tonë atë kohë nuk ishte asë mobil, kanë qenë vesh telefonat e shtëpis, kanë pas disa po jo e, klientat, edhe të isha me i thirë në telefon, do shta ka nejtë pranë dhe rivonë, me i thirë në telefon, që shmu qasë, që kam ju thonë, nuk më nëshmi thonë mi kini vjedhë, nuk më nëshmi thonë ku shi ka marë. Edhe deri në ora 10 s'ilë në si Baltazari, në fond në ora 10 e marë guximin, edhe i marë në telefon, normal më lajmërot prindi i dhondret, mas ne i tregoj njëre pëse si kini kali undasëm, ma ka qenë gjithë shka në regullë, edhe ndërkohë thamë se mundë me folë me nusën, se nusja ishte ajo që kisha bisedu me to. Ma e në telefon e i thamë, nuk i di, ndoshta mëse kanë nga tru, por nuk kam gjetë kur gjonë tavolinë. Dhe po, ashtu ka dalë, dhe më tonë i këthynë, po që a intervalin një orë, ta qka është kjo biznes, mi shti 500 mark, mi marë 100 mark, dhe më tonë minus 400 me fillim, a ja vlenë me u marë, apo si ja vlenë. Dhe... Po i bleve, se në të kohë po flasëm për vitit 99, 2000, po flasëm për një situatë, jo shumë biznesi, kjo ka qenë 2001, sepse prej 99-ës për 2 vite nuk është shikam pas. 2001-ta, nuk ka qenë, ku me ditë sa, i ke pasë këto disuanit e suvenireve, dhe që aty kanë thonë dekor, se ka qenë suvenir, në fakt. Ku arritëm i bletë dekor? Në Macedoni, sepse Macedoni, sa i përket pjesës dekorit, kanë qenë shumë atë avancëm se sa një i përpara. Në tonë edhe funizimet, po gjeneratat i vjetra kretit din që kur kanë bodo asë, mësë u dash me shku në Prizren ose në Shkup. Ndesh për arin, ndesh për materialet, ndesh për krejta. Kështu që ka qenë Shkupi. Shem, dekori u zhduk në Saba, në Estrit. Po, u këthy. Në orëvitin, po, u këthy. Terin dhotë, dhe, si Baltazari të sjellë. Një rokët sigurët, një pak të punu. Dhe, a pote, më dyshin, a du të me vazhdu në këtë biznes, a jo? Jo, më dyshin a kje deri sa i tira në telefonë, sepse ti nuk e di... Shka cilën dhe para të kry? Ashtë që e momenti vetëm që e ke pas dyshimin a e vlenë me marrë me këtë punë? Po, që ajo ke, se tash, ishti 500 markë, me marrë 100 markë, a po ja vleka? Nuk po ja vleka. Endës si janë dhe më tonë të informumë që puna e shërbimit, e qmimin e shërbimit e ki vetëm për atë nakë. Mirë po, realisht hasa mirë kuptim, i këthyn, normal, se nusja. Është shumë interesant, Fida, në atë ko nusja dhe dhondri kanë shku para mësafirve. Sot nusja dhe dhondri dalin të fundit për i salës. Ashtu ka qenë, në tonë mësafirët, kur të prej tortja, me vazhdu nusja me dhondrin, mas ne i me hejtë sa ta në shpje, me vazhdu dhe pak familjarët edhe me u kry dasma. Dasma. Dhe ata kur është kry dasma, ka logari që e ka pagu, dhe më tonë nuk është bome na i... qëllim të atumë, po ti deri sa e kuptan qëllimin, kjo ka qenë që ajo periudë da që... Ta një vendose, u këthy dekore, i fitove 100 euro, u këtheve në shve, bismillah, vendose... Jo, euro, marka. Marka, 100 marka. Kanë pas dirt më dhe. Po, definitivisht, u këtheve në shve, edhe, aty është momenti ku vendose... Ka qenë dekori tavolinës shiftet, i cili nuk ka marë shumë hapsir, nuk ka marë, e kemi bo me lullë artificiale, të cilat kemi ujtë pishpizu prapë, mbajset e qirërve shandona që jënë ble edhe ato jënë shfrytzu pastaj. Dhe kuru me njëherë dhe më tona ditë që u botë dasma e parë, mas 3 dite më ftoj pronari i restorantit, sepse edhe ati i pëlqeu. Dhe ta është dikush tjetër që ka arë me bo dasma në aty, thot, a po dani me dekoru, sepse kështu shtu ka qenë një gru. Atere, kom pas epiteti një gru që i mirët në dekar. Një gru që i mirët në dekar. Kjo dasëm ka qenë Prishtina? Jo, në Ferizaj. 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 Sepse, është shumë interesant. Zakonisht, po mdoj, ju zakonisht, po ka qenë pjesë e rjetëve sociale që u avancu ma vonë dhe kër u avancu ma vonë, fillove me marje honë krejtë Kosovën. Për ndryshe, në fillimet kanë qenë, kemë fillu se shtime, Ferizaj, klientat jënë konë, dhe më thonë jënë konë ata që të kanë njofë të pronari i restoranti që të ka propozu. Njëjtë, dhe më tonë 100 marka. Realisht ju dashmi vo 5 dasma për mi nëzirë vetëm shpenzimet që i ke bli, jo shpenzimet që u deshe me shku, se unë jetë isha në kaminizë, në është ta u deshke me arme kërë, me kry. Po, automatikisht, fillun me kërku, sepse nuk ishin veç dasmat, fillun me kërku edhe për sinetin. Dhe këto është ai, kur fillan, në këtë biznes është shumë interesant. Në fillim, fitojnë shumë ma shumë. Se fitojnë ma shumë?
punojnë vetë, nuk kanë depo me qëra, nuk kanë punëtor, edhe investojnë ma pak, fillojnë me marë ma shumë, mirë po kur fillojnë me urit kërkesat, nuk mundesh me një model, duhesh me fillu vazhdimisht me bori prestej. 2001-ta shkoj mirë, si sezon. Sot asma i ke pas 2001-të në atë kujtohet? Nuk më kujtohet, Fidan, edhe tash më vjen keq që s'ka majtë evidencë, sepse ma vonë normal që i kemi për çdo vit evidencat e regjistrume të dasmave. Po, ka me kom punove në atë kohë, ke punu vizë vetë? Kam punu vetë me bashortin edhe prind të burit më kanë dimu shumë. Kur e ke marë punëtorin e parë? Punëtorin e parë e kemi marë në 2005-ën. Do më antenë 2005-ën ke punu vizë vetë? Po, se kanë qenë vizë dekori tavlinave të qiftit. Dhe ajo nga një ka pasë prapavi, ose nuk ka pasë mrapavi. Në tonë ka pasë raste që kam vozit vetë, kam pasë sandë të leta, e kam bo dekorin, e kam kry. Po ka qenë një tjetër detaj në atë kohë, Fidan, që do të me përmendë. Kam përmendë, në shtana një intervjis tjetër, po e kësha do ashtë të me përmendë. Në restorantin ku filloha me punun, po mdoj ku e bona dekorin e parë, me pagese dhe ku fillun me ushtu kërkesat, është shumë interesant që mas të uftës salat e dasmave shumica kanë qenë në motele. Nuk ka qenë e letë me hy në atë salë vetë, ndoshta kur ke hytë ka pa di kur shkej me kese dekorit ato, po kur je dalë, në hyrjen e salës, në koridor, dhe me thoni ke pas një recepcion të vogël, shkallë për mund gjitë në altë motel, edhe salat dasmave. Kër je dojnë pri qasaj salës dasmave që nati ka pas e motelin, mos ta kësha pas një burë që të kuptanë, një familje të burë që të kuptanë, normal që ndoshta ishe privu prej rejtit, se kish folë dikosh. A je paraziku, s'pari pse je gru? Që je marrë me t'i... Cëli është parazikimi majronë që je balafasun këtë pjesë? Se këta të shumjes na shqitëm, veshëm bukur, jena shumë atraktim rejtet sociale, për mentalitet është nuk është kemi ndryshu shumë. Me të thonë drejtën, Fidan, ma shumë jam paragjyku tani kur kom vendos me bo salën e dasmave, sa të herë që mua me dekor. Sepse dekore, si pas shumicave, lullet jam për femra, dhe përse është gabim, sepse dizajnerat matë mirë të lulleve i ki meshkuj. Të mëdonë në bot, nëse e hen edhe i lypë top 10-ën e dizajnerave, apo dizajnereve të lulleve, nëndë jënë meshkuj një është femën. A i paragjyku pse e grunë biznes, a dekur? Nuk di, në është adhe pëse sëshik kam jo marrë shumë e këto, sepse ke punu në të njëjtë në kohë në Komitetin Amerikan për Refugjat, ke pas vikin dhe dasmat, i konë shumë nga rkune, po kur fillu me u bo dasmat e hënë, e martë, e mërkure, e të premte, e shtonë e djelë që është bo në tashtë, atëherë dhe më tonë e lash harëcën, aty pak e kom pas një, jo, penges, po edhi me vjerin, kër e mi ullë kemi mëse duka, thonë, aja vlen, a ka me pas dasmat gjithmonë. Për guptan, nëse të ashtë tjelë ashe një pak shumë të mirë, me një sigurim shumë të thësorë, me gjitha për me u fut në biznes privat, po aty isha e sigurët, sepse e disha që dasma atjo që s'kanë mu në alkur, po kanë me artë ushtu. Ajo paraziku dike pjesë se tash, edhe një aksident kur të ndodhë, pa vedije, dhe li thunë falë, a ka naj burë si mu i me folë, a ve tretë burën, një vla, që kështë realiteti shemë? Po, kjo po. Ajo paraziku pëse i grunë biznes? A ki pas në moment? Ka pas momente, edhe pse, po mdoj, momente të fillim kanë qenë, ndoshta, jo si para gjukim, po tani të salat e dasmave, shumica kanë arves pse i kanë parit, një piesë, më stëmë shumica, se ndoshta ti ngloj keqë, po qasja e ty në kur je shku, dhe më tonë, nuk ka qenë e mirë në të gjitha rastet. Pse? Është e rëndë me folë për disa detaje, po mësë pari mënyrën të kanë këshyrë se qyshe vesh, kanë këshyrë si femën, dhe kanë këshyrë a mujnë me përfitu diçka për i teje. Po. Fidan, kërëm po më thojmë pëse s'po mirë është ma me dekore, jashtë salës tone, normal jënë bo shumë kompani dekoreve, le të punojnë të gjithë. Po, di rast, sepse edhe vajzat e reja, tani dikush mirët me këtë biznes, po, ka pasë rast që kanë përdorë format të ndryshme për marë një menager mi aqu një dasën. Ka pasë e prej atyne. Kështu që gradualisht, e kom pa që është koha na me bo salën tonë, me u fokusur të këtë. Kjo më nalë të ke pjesë e veçantë të kompanija sot. A është fështirë sot me qenë gru në Kosovë dhe me qenë businesswoman, businessmene? Unë mendoj, letë nuk është. Edhe meshkujt nuk e kanë letë. Më varë në cilën fushë.
punon. Po, kur është pyetje para gjykimi, tani, për shembull, ndoshta më ka ndihmuar kjo periudha sa vjeçare, që kam punu me organizime dhe të ka njoft njerët gradualisht, për ndryshe, me fillu me rezervu datat, pa qenë vendi i caktum i salës, pa qenë projekti i renderi, pa qenë objekti i përfundum, me të rezervu 75 data, këto veç e ka bo që kjo besimi i malë për kundër që kam qenë femër. 75? 75 data jënë rezervu për vitin 2023. Në shtatorin e 2021 është rezervu data e parë. Vjen klientja, normal ja këmbu dasmën e motrës në gusht, edhe më kontakton të të komarë dhe po du me këshyrë me rezervu një salë për 2023-ën. Edhe i thonë po, vanes të akomi, po në 2023-ën kom e bu salën tem dhe nuk do dalë me dekar të organizim jashtë salës. Edhe jo automatikisht më të du sa mirë. Ta shkur dalim flasim. Edhe kur ta ko me i tregoj, i thot po shumë a mirë, thot po vendosit e ti. Pa ne istëm ti po do me vendosit e onë, po unë ende nuk e kam tokë, nuk e di ku kena me bo. E di ideja jam është me bo diçka një salë pak ma ndryshe, që nuk ka në Kosovë, që thjesht më përmbush mas pari mu, sepse unë jam kjo që jam falë kërkesave të nuseve prej 99-ës. Se prej kërkesave t'yne, unë jëmë profesionalizu. Edhe, thot jo, unë du me rezervu, se unë e di që te bën, thëmë povesh, nuk isha dasht me mbo presjan, sepse ndoshta pikpytjet e tuja, sepse edhe nga njerë kur shkru në dikosh, edhe ti nuk i këthem për gjigje, din me t'i që dhe tri pikpytje një masion. Ki parasysht, dhe që ato pikpytjet bojnë presjan. Edhe i thash, një pikpytje jo t'ja ka me mbo presjan për me marë një vend që ndoshta s'ka me mu përshtatë. Edhe më tha jo. Unë e kam pa punën që ke bote motra, edhe jam shumë e bindon që ti keme bote diqka që nësë ti moment nuk keme ma luhat besim. Një pjesë të madhët graj që më folë, po flasim të vjerit edhe të këto që jenë, koza dhe farë, koza supertus. Tha të ula, fola me vjerin, aja vlenë, asja vlenë. Sa është të rëndësishme në këtë mes për kraja familjës? Karshin i gruje për ka një ide. Sa është shumë? Për mund ka qenë 99%. Mas pari, bashorti, sepse pidan asë një grunë fillim nuk e disa ka me qenë e sukseshme. Definitisht. Unë ka mujtë ndoshta sa do që ka me ndu, që ka me funksionu nëse kësha pas penges prej bashortit, prej buret, edhe prej prenderve të buret, ndoshta se kësha pas që të fuqi që e kam sot me vendos me tonë jo okej, atëherë, o me juve, o me biznesin. Dhe shpesh herë, ide që i ka ngratë, uroj që gjithëherë të hasi në mirë kuptim. Sepse po hasë në personin që i thotë, jo, nuk bënë, ti nuk din, ti nuk mundësh, asë mos shkanë mendja, atëherë i bjenë që nëse na i kemë sot 1000 femra sukseshme, garanti këshmi pas 10.000, po që se në krahën e djate, këshim po asë dikon që i kishton provaje. Edhe unë fatmirësisht e kam po asë burin që nuk më ka pengu, më ka për kra, ta një fidan vira nuk jeton ma, po nuk mundem me humë se ka qenë me dializ, dhe derisa na imi këthyn 2-3 natës prej dasmave, i kemi mbledhë sandet, kërëm qunë më nxez, dhe më thonë e ka bo selektimin e mbulesave të lame, të palame, më thonë, vjeri ka qenë ajë që i kalë shumë maqinat e lamjes. Na sot diqojmë pastrim kimik, sot kam punëtor. Dhonë po, filet pa e pas familjen është shumë problem. Sepse me qmimin ta tregova me 100 markë, nësë kisha pas mundësi me pagu punëtor, nuk kisha pas mundësi mi qumë pastrim kimik, nuk kisha pas mundësi, ndoshta mësta kisha pas edhe makinën me vozit vetë, me pagu një shofer. Dhonë, shumë detaje dhe unë mendoj që gjithë shka lidhët me familje. Shem, e ke pas në e moment kërë ke thonë, nuk ja vlenë, dëshprot një remi njerës, jemi human, kem djenja, kem emocione, jëmë punë e fëmive, koha se pikushtoj, zdo gjatë tjetër, një përvoje keqe, që ato pikpytjet. E ke pas në e moment kërë thonë, di shka, te la, u kry këj farë më abeti, pu du mu këthime një rogë, edhe qështu jenë kushtet, qështu jenë mundësit. Me tonë kërë nuk më besanë, veç unë shumë besoj në fuqinë e mendjes. Dhe, kër i dhënoj vetit një sinim për para,
edhe kam e realizu qëto deri më sot, asnjëherë nuk më ka dështu. Edhe puna salës. E tani unë te pjesa e biznesit se ka qenë investim i vogël, domethënë tu punu, tu investu dhe kemi qenë mirë materialisht. Te puna salës burin fillim e kom pas kundër. Te puna salës. Po. Kemu këtë pjesë Alexand, po shkojmë me një dhe këtë rrëfim, shkojmë me bllokun e varë marketingit dhe kthehemi me shemin. Marketing. Jemi këtu në studio me shemën e famshme, shemën e Grand Dekorit. Shemë, te sala, ta shtatë që i këni bo dhe salën e juj. Thatë në fillim, te sala e këmë po asë, buri ka pas dyshimet. Pse, që është ka ndodhi? Tani te sala, normal të marë prasysh, është investimi madhë. Dhe, unë jëmë person që e rëzikaj. Ndoshta rreziqet që i kom marrë përpara janë kon shumë më të vogla dhe ky ka qenë një rrezik shumë i madh, saqë mendoj që kam krijuar një vetbesim tepër të madh dhe nuk ka njerëz që nuk dështojnë edhe dështimin tash kena me pas. Gruthë që nuk janë mundësit materiale, a disa kanë më shku sa na don për sallë. Sa është kredia, na ne mes kemi punuar kur me kredi. Po kredia do të mula, po thosha besimi klientave, domethënë e disha që na dhe me qelë salë nuk jeme dështu. Sepse qëta klienta, kur për poara kom arrit mi kry 7 dasma për një dit në 7 sala, nëse s'kom i pas 7 klienta njët sigur të një dit kom e pas, sa i përket sezonës. Dhe kjo ishë matematika jam që unë e boja ta në kohën. Dhe, kur i tregova që rezervova dasmën e parë me Vanesën, nuk e mu shumë seriosisht. Ndo në mu si diçka që okej, kom thonë po, dhe mu i mi thonë jo. Filova sa që dhe vendet, lokacione, 3-4 lokacionet e para kom shku vetë me i këshyrë. Në lokacionin e 4-t ka ardhë me mu. Edhe se aty, kur i thashë u bërë në 3 klienta që kanë rezervu, filloj me marë ma seriosisht. Lokacionin e 4-t ka ardhë me mu. Lokacioni 4 ka qenë vend shumë i bukur, në alësim bitetare, me lisat në ashtu që shë kërkoj, po ishte lartë Prishtinës. E aty dhe me thonë, Ndoshta mështë të shkona i kisha gabu dhe i kisha marrë. Aty pëse kisha gabu? Si vend shumë i mirë, po largë Prishtinës, largë rrugës, dikur 30 km për i Prishtinës, Irake, në pjesën në mbrapa liqenit Badovësit, për te Mramorit, Gatin, Marevës, po a mje te për e mirëm të atë në regullë. Po, ideja jam ishte që s'ka lidhje, dasmorin ku ta thyrë zhvjen, mirë ta dasmorin e thyrë, tregon punëtor që shkan me tarë. Dhe po tëmë, momentin e duhu nuk kjo që daj, dhe tani këtu ku e kemi marrë, jemi në kilometrin e tretë rruga Prishtin-Mitrovicë, është rrët magistrales, kyqen me auto u dhe kena vetëm 250 metra, dhe më tonë është vend ideal dhe shumica e dasmave, që bom Prishtin janë të qyteteve tjera, sepse mundet me qenë usja për Prizrenit, dhëndër për Gjelanit, pikën mesatare për dy palë të marim Prishtinën. Në shumica dasmave që bo një në dasma ku qifte... E ki finalizu salën, e ki ba dasmën e parë që ka përësit Vanesa, spenion në kushrosh, po klienti parë... Po, Vanesën e kom pas tani me 23 korek, edhe kje interesant është nëse që me të vërtet dhëtë me folë për to. Edhe afrimi që ishte këngtarat natë, nuk me të pa e komplementu edhe ta përsa vite punoj në dasma, nuk po mu i tha pa e potencu që Vanesa është nusja e parë ma pa komplekse që kemi pasë në dojerë. Që shpo i sola sot? Ka valzu, pa komplekse, ka qenë tankon të i përshëndet, musafirt, edhe që i ka shumat lartë, për shumë të ka qenë një plak i vjetër me një plis të barë, kur Vanesa shkon e përqafe dhe ja merë plisin e vëna në kokë. Në një nuse që e ka shiu dasme në maksimumë. Që është pëjtë sala sot? Sala pëjtë shumë mirë, fatë mirësisht, për mua shumë rënsi klientat me unë datë të knaqën, dhe është interesant që sala si sal, ta një pelohë modestime një anë,
jo që është më e bukra në Kosovë, po edhe në rajon. Sa metra katror është? Është 860 metra katror, vetëm sala, 1200 i ka komplet me kuzhinën, është pjesa e koridorit, janë dhoma për çiftin që e kanë dispozicion, një dhomë për familjarët, sepse unë të shkuna për dasma tjera, kom po atë shka ka nevoja ta. Dhe mbi gjitha, vlin me potencu që shefin e kuzhinës e kam shumë të mirë, sepse një salë i mirë. Sot punëtori ki i krejtë, sot shem? Tani e mbo shumë. Shumë sa e mbo, se më tregove 3 vjetë, puno atje, dilë organizosh, ko vetë, për një si markë, mas 3 vjetë e punëtori në parë. Tani është fundi mujit, gati dhe kur t'jap rogat e disa punëtori. Sot i krejtë është dolin në krejtë. Sëmë në vëtet janë mbo shumë, po fatë mirësesh, kur e ki shefin e mirë në kuzhinë, dhe më tonë unë smirna fare me kuzhinë. A e ka bu ekipën e vetë, pjesën e kamarierave, e kom shefin e menagjerin e salës i cili, a i mbi këshyrë, unë vishë i tregoj nesër, ka që është dasma, ka që tavullina i kena, a i e din sa kamariera i bjenë, dhe fatë mirësesh, po thomë, se kur tash më kam paradjiku në fillim për salën, ka qenë që ti si femë nuk më nësh me majtë një salë dasma, se me dasma është shumë shtirë me punu. E këto s'ko mujtë me kuptu. Sepse dhe dekori ka qenë e dasmës. Definitivisht. Normal që ka përgjëtsimat maja, po ndoshta, në përdi fidan, ta është dhe të fuqia e mendjes, po dhe të zotit dhe sa ishën. E, ti kryshtë të kjesë ata ndoshta me dhe vetë. E një njerës të mira për vetës. Definitivisht, suksesin ja dedikon vetëm fatit, punës edhe sa ka, apo së kur thëm të fati, është dhe të besimit të zotit, edhe apo ja dedikon, se dikur të atë jojo, veç punës, nuk besoj të kjo pjesë. Jo, unë besoj shumë. Unë besoj shumë të kjo pjesë, edhe sala, tani po këthena me një pjesë pak ma emocionale dhe të njëshme, por nuk mundën pa e përmend, sepse sala... E ke pagu kësën e partë kreditit? Po, një veç të parin, që një vetë gati, veç se sala normal që ka fillu ma iret. Po, sala ka qenë si ide ma iret. Mirë po, motra ndjerë e cila ka ndru jetë prej kancerit, edhe kërë të taj që është smut, ajo si kur ke shtytja kryesore. Motra më të këtë karë koha me bu salën tonë me qenë e zonja shtëpisë tonë. Mësë me vetë kërkon sa ura marë për dekarë, mësë me pas të lashet të tila ma. Kur ta bëjë salën tonë... Ose më pisa bëtu ideja prej... Jo, ajo, normal, kur e kuptoj me shfarë smundi është edhe kur e pak e stresin temë, si kur ta në konë tash dojke me mbrojt mu. Pi stresit. Edhe në tojke, në momentin që ti keme hapë salën, keme pas vesh një pytje, ta shë qysh vesh një pytje. Po vetëm një pytje keme bo, a kanar punëtor, sepse keme qenë që aty, keme mbikëshyrë që aty, aty e ki dekorin, aty e ki krejta. Tani, kur kam punu me shta doa s'ma fidan, është fakt që dhe tash tom qysh ka mujt me arrit. Ka. Qëka ma në to, ta fitimi, po flasëm për fitim, po flasëm pionire. Pionere e një fushë, si thash, gjithere ka kry një daj, një kusheri, ka thonajtë se kjo është i zoti, kjo i tret, kjo i kry, kjo i banë tasnet. Na jem së ta shqina. Êshtë pak diska ere, sirisi. A ka pasë të kjo pjesë, so ka qenë pikrisht kjo e fështirë, me marë me basallën, me odhesët një salë, me hi kredit. So është e fështirë? Êshtë shumë e fështirë, për kunder që kemi hi kredi, lufta Ukrajinës, që është krejt po e lidhen me to, ka ndiku edhe të pjesa e ngritës shmimit metalit, gjomit, gjitha. Dhe kur na kemi mendu që salën kemi me mbyllë me 1 milion, ajo arritit e 2 milion, shështu që pasi kemi fillu, e kemi pa që nuk mujmë mbëri. Sa është investimi? Po tu i se 2 milion, afer 2 milion shetë. U dash me shti dhe bashkë investitorë. Dhe ne tani nuk jemi vetëm. Edhe është interesant, Fidan, shumica kanë bashkë investitor, kërkush nuk e bon publik. Ne kemi bashkë investitor, kanë qenë në inaugurim, e kemi prej shiritin bashkë, sepse mu nuk kam bja mare me e prezentu një familje shqiptarit, që tojnë Zvicër, që mas pari ma kanë besu eventin e synetisë të djallit, dhe kërë e kam pa për kushtimin tëmë aty, ata kanë investu, sepse e kanë di që shema kur merë në diqka për si për e kryinë. Cëllatë qëllime sot, jo franë, më thesë që nuk dalë mua jashtë salës, kjo ka sjenë edhe motivimi, si më ka thonë, motra, bone, krejtë kjo. Cëllatë qëllime i kryinë sot, Grande Kori? Grande Kori, se tani këtu janë dy kompani, dhe më tonë Grande Vence, dhe klienta tonë e dijen që kur të rezervojnë në Grande Vence, bot kontrat me Grande Vence veçantë, dhe si Grande Vence na ja ofrojnë një dekor standart gratis.
Një e kanë. Nëse klienti nuk e pëlqen ato, atëherë me grande kar, ka me bo kontrat tjetër, janë kërkesa tjera të cilat kanë më pagu ekstra. Normal sala ka dalë shumë e bukur, në fakt si grande kar nuk pëshuat, punan dhe operan në salën tonë, mirë po, po ka raste ku shumica klientave po e marri në dekorin standard, sepse viti po arë sala është e pa konsumume, endë është e re, endë është shumë e pa pame. Dhe më tonë, kjo pjesë i di që e kam penalizu, sepse me dekor për para kem fitu ma shumë edhe kemi marë ma shumë, po në pjesën emocionale kom fitu shumë. Po qohën pa stres, fidan. Definitivisht. E cëllat, që kam në kuptohen organizimi? Tunis? Po, organizimi dasmës për para është organizu prej familjarve. Po. Tani, organizimi dasmës prapunët mu bodhe të ne prej familjarve. Pa e pas pjesën e grande korit. Normal, ku nuk e qesmi vetën në ratë parë, që por nuk e pati organizimin, s'ka me shku dasë ma mirë, se mundet me shku dasë mirë pa organizim, veç që shë ta dush me pas dikon të familjës që pa ka shumë, ja, di rendin, që tojnë. Po. Kër nuk i organizator, ka njerë dhe në fillim, kër u mërshme me organizim, halua ka qena e që si qonë 3-4 mësafirë, është tonë gërdarka, me u që dikush i familjës, me shku mi tonë apeqet një tortën se po shkojnë mësafirë. Tort janë momenten që vendosë prej e të erët, dasma kryet e erët. Edhe unë edhe si organizatore në sala tjera, apo dhe në salën të emë, programin kër e bojmë në lonë ora një tortën, nuk e lonë 12, sepse më vjetë gjunasë është investim, dasma nuk kushtan pak. Të marë për asysh, mas pari për gaditjet, sa kanë me blearje, fustona, krejtë ato, edhe nata finale që vjenë muzika, ushqime, dekore. Organizojnë me muziken? Na nuk e organizojnë, po ju edhe sugjerime me thonë drejtë nuk bëj, sepse është shumë problem një a sugjeru një këngëtar. Po, kur ata i kanë preferencat, të thëmjep një preferencat, ne i kemë kontaktet, zakonisht aty gjatë takimit, i marë i thiri, ajën të lirë, marë shmimet të ty në vendosin klientat. Para klientit? Po, para klientit. Shem, kur të nalë shme menusat, po flasëm prej shpis të malave në shtime, kun e deri të dasme e dytë, kun nuk, se kanë ditë që a me bëtë me dekore, në kalmari ke investu 500 euro, 100 euro, këfi tu kanë shku, më shqyës që i kanë këty, deri të sala. Ka në e moment që tu ja këm dalë, angijet njeri në herë, që shtojnë të në angijet njeri, a thotë bolë, që u kry kjo punë. A ki në e farë emocionës, në e në njerës, njeri këzotë, ja dhe suksesit, ka njerë, ja dedikojnë në njerës, si kemi prezent njetë, po të njetën ko, është edhe një farët një mbje për vetë vetë, nëse njerë t'i dhimit edhe vetë, jashka ka kalu, se nuk është letë, nuk është kje rrugë me lulla. Si dhja rrejti kur tash, kom fitu emocionalisht, sepse fidan në sezonat tjera, kur nuk më ka dalë gjumi prej alarmit, telefonit, po vetëm prej taj kardisë zemrës, prej stresit edhe nga rkesës, se kera me angët, se dhje që me angët. Sepse me punu me dasma, me deadline, nuk është e letë. Tani të puna e salës, për shambull mjeshtë të i këtë viz, zvike, u bëjshet nërvoz, po ja kështë edhe një para pagim, edhe me dash me ndrut njejt, vishin tjertë. Dhe me thonë, të na nuk ka nuk muj. Nuk mund është mi thonë klientit nuk muj të anesër e ki dasman. Kam punu qatë shumë, sa që e kam sfidu familjen të parën. Fidan, fëmijët e mejën rritë pa i pa. Fmit e me ju në shkun përshem e vjeritem, e më kahët ka njerë, jo rallë. Sidomos tani që në rritë edhe që normal djali e ka vajzën me cilën në shëqërohet, shkon përshem e to, vajzën është bo 19 vjeqë, shkon me në shëshnin e vetë, dhe kërë më kujtonë që përshamë ka qenë, se vajzën ka pasë një probleme, allergjinë, edhe u deshke me pa tjetër me që u dhe në thonë shkuke me vjeriteme, ose e qojshme edhe në prevalë, ndodhë ke, qatë na që s'kisha dasë me organizim, më isha me shku 9-10 natës, me bo një gjumë e ta, më uqunë më nxes në 5, për me mbrim Prishtinë 7, apo pak para 7-ve, edhe me qatonë këthin qysh ka nuk kry 4-5 dasma. A të kuptojnë se, thash në gjësi jam sis, prate dhe vetë, nuk e përmbush kurzit tjetër, po ka njerë qëllimin, njeri ju nuk tentomis për veti, përveç të realizimin e një andrës, gjetës e një pagë ose të hyrave. Fidan, ata nuk është ma kanë shprej, sepse e shofin edhe mundin tem, por nuk mundë me ju në zamrën e ty në me ditë sa ju kam ngu, ki parasysht, dhe me thonë, nuk është ata... Kjo është pengu i vetëm këtë biznes që e ki pengu të fëmija? Po, edhe të fëmija, po dhe të bure, unë sa rrasë, sepse gjithë kjo stres, gjithë kjo nga rkes, sa do që të kuptan, ndoshta me klienta nuk mund është me shprej, ka klient që të bënë nërvaz, po ti prap dush me qene qëjtë, se klientet kur s'ka të drejt, ka të drejt në biznes.
Definitivisht. Dhe gjithaj akumulim, normal ndoshta të py diçka shumë qetë, ti tan ditë një kone akumulume në vend më kthy po zamër, shpirt. Po, bre, kime shprejt. Disysh, definitivisht. Normal, pengon kryesore kam të familia. Kërkun tjetër. Dhe tani, puna në salës, me një dasëm në dit, sa do që është stres, është nga arkes, qohëm shumë e qetë, së dhe kemi një dasëm, një natë për para i bojmë skicat, bot për gaditja salës, është pjesa nëse kanë dekore, ekstra, është pjesa stafit që mirën me to. Po tom, tani kam fillu me shiju jetën. Sorë në ditë tash po punon? A punon jetë apo është nga kesa? Jo, pra punoj njëtë, sepse unë rritë derin për fundim dasëmës. Dëmanë, së më nëshme shku shpi ma herët? Jo, moj kërkush nuk e kërkan me ne. Po flasë të përgjësia, të dashnia, se priti krejtë saj punë është tajë solë. Po, tash të normal nuk ma kërkojnë, kur jam e organizim jam derin në fund të dasëmës, po ka dasëmë që nuk jam e organizim, nuk pra pritë derin fund. Sepse këjtë ajo lodhje, kur në fund qifti, familja qiftit, kemi kalu shumë mirë, jemi shumë të knaqën, nuk e ki ide në shërshësi si me marë një infuzion. Qëka ofronë kënë për të tërë sot, shemë? Të pjesa organizimit. Të pjesa organizimit. Të pjesa organizimit, edhe si do mos do asnat... Se këta djenë kanë vend hala, po dojnë me shku me bjashtë, me bodo pare, se ato hala, se këna martu është visë një djallet, më shumë ja bledë paret, me arda me bodo diska, ba bikti, ja e martu hala jo. Po, mirë është. Të pjesa organizimit, normal, ta një kitë mbare për klienta, sa ta kanë bugjet, sa dojnë këngtar, sepse më organizu një dasëm ku i ki 3-4 këngtar, ki edhe valtar, ki edhe tupana, edhe për shambull tupana, ose valtar, ose ata tjetë, jo në me një dasëm tjetër, dhe ti i kim programe dhe janisin të bojmë presjan, do të pa tjetër na me ju se upim dasëmën tjetër, edhe një diçka është deadline, kënej këngtarit do në me zxatë programi se ka atmosferën, nuk është letë më menagjum një dasëm. Ja dalim të marë prasu që qasja jem, me gjithë këngtarët, ka qenë edhe mbetët e njëta, si kur kam qenë në sala tjera, ashtu në salën të. Organizimi shkën prej asë, vjeni shift, ja ofronë salën, i vetë për sugjerimet e këngtarit, dekorin, programin, gjithë do tjetër. Jena të full natën finale, Fidan. Natën finale. Që ta të regoj edhe një rast. Po. Sepse, momentin kam tonë që kam e qelë salën, viti parë është sfidus, po vitin tjetër, po ta premtoj që kam e qenë një liber të cilin kam e shkruve, prin gjarive të dasmave të ndryshme. Është mirë mindamet të tjertë. Kem pas rast kur vjen zyrtar me i kurorizu qiftin, vjen me patika, farmerka dhe këmishën me kocka. Dasma në bëhat në hotel, dasma ekskluzive, qifte jetojnë Kanad, ka qenë tamom skenari që është bëhat jash me shoqërust, me i thirë prent, me i thirë shoqërust me randë. Edhe i leqët vonat dhe kur delti me telefon në dore, ki parasyve, edhe i thonë më falës, po të shofë, edhe i kështu, ja bojtë, thotë, po, ku i kitesh, ato të në vesh, jam. Në atë moment, shkojtë recepcioni, hotelli i thonë, falja, ka mundësi një kostom logarish atyne që presin të dera, s'paku veç të tjenë zeza, mi a hek logën, më thotë, jo, thotë, lavantaria e ka mbjur nora 6, nuk ka. Qështë e pa një zive? Ndërko, po, unë besoj në zatë, dhe zotë mi qënë zgjidhje gjithmonë. Ndërko më vjen djali vllaute, i cili mirët me limuzina, dhe atë natë e kam pas pajtonin, se nuk si apre një anës hyrje të hotelit, dikët e tjetra me pajton, dhe dalja direktu bëjke branda salës, më sa fjetë një shenë me pa. Kure shofë, aj ka pas dasëm të ndërko, në veshka arë me këshyre ekipën tjetër, dhe i veshën me kostom, me këmisht bardh. Atë moment, dhe që kom tonë, burak, halat, lutëm, ja jep teshat. Pa i këshyrë mansit e tyne, buraku i plot, me mansi XL, ndërsa zyrtari i doft me mansi në spodi medium, garant. Dhe që ka ndohë, ata shkojnë në banjo, dhe kjo ja jep kostumin, mirë po kjo mbetë në banjo, dheri sa kjo e krymë kurozime, sepse teshat i këti medium nuk i kanë bo. Ndërsa aj, kur hinë sal, hinë si... Vesë u krymë. Po më rëndësi e bo në mëzgjithjen edhe do më do nuk hirëni me patika, farmirka, e këmishë. Pikrisht e këtë më dojlë, sa respektuat që të kodi veshës në dasma, sa respektuat edhe të latin gjyrat që nuk bën mi veshë kur qysh të fëturit me një dasën? Po, kom me qenë se në Prishtin ndodhë ma pak, po ka regjione që kom po adhe në dasëm që vjen nuse me vello.
me fustan të barë, kur te ki nusën kryesore. Mundet me qenë nusja agjës që u martu një afër para e prape vesh vello në dasmë. Ka fillu tash me u hjek, po ka qenë shumë prezente. Po dhe msafiret, sa do që nuk është fustan vello, nuk është mirë me u vesh me të bardha, sepse adit veçantine ka nusja. Ndodhë shumë rraltane, po ka qenë shumë për para aktive. A respektohet sot kodi veshës? Kodi veshës, me të ndrejta, ndoshta dhe prej ftesës kure marin ftesë, nëse shofin që është një hotel me emën, nëse shofin që është një salt me emën, normal që e respektojnë ma tepër. Po ka dhe prej atyne që nusja vjen me fustan, nusja gruja, tash në këtë ras mundër me qenë qift, fustan krejt gur, ndërsa bashortin e ka me majic, mësë përmendi firma, sportive, me farmerka të shkurta, ka pasët prej aty një rastet. Po, ta një shumë atrala. Në tregove shumë gjana, copëzat, caj, histori, zatë, në kjo është ideja e këti emisioni, të eshë keme bo një liber, pas kom qarë pa tentu me nëzirë dhe diska tjetër. Cëni ka qenë momenti ma i fështirë gjatë krejtë caj për këti procesin, e dim që gëzimi, shërgëzimi është dhe morti. Ka njerë ndodhin, kum një rastet që ka dhe momentet që aktu me gjatë dasmes ndodhe dhe minjerë divorci. E për mene problemin me kitë zyrtarin, që dorë një amartesha, djallit lot. A kine moment fështirë? Në fakt, ka qenë... Se thejmë lidhe emocionalisht, kur t'ja organizon, dikujnë adasme, t'ja automatikisht lidhësh me të, se vetë fakt, s'ta besën t'ju ditë e në të zëmë e tjetës dhe. Kam dëgju raste që ka pas dhe gjatë adasmes që ndo aqipti, ose ka pas rastu që ka ik nusja. Nuk kam qenë organizatore aty në adasme, nuk kumi me folj, kam dëgju. Po, moment, moment, si, po. Po, ka pas... Edhe në përjetim të anin, ose në dështim të planit, të në cijunë, visë t'ashtë i shambë. Ndasëm. Ndasëm, po realisht, dasëma ka vazhdu më randa, sepse e ka nëzirë prej salës, a i ka qenë gjallë dheri se është ku, po mdojnë në spital, dhe dheri se ka ardhe emergjensa me marë, ka pas sulmë në zemër. Mirë po vetë djali i... Të ndjerit. Të ndjerit, dhe më thonë, edhe a ishte me neve në spital, se të unë shkova, edhe ta jo, ta mëse bërë një publike, se ashtu kështu ishte e ora diku 12 gjysë natës. Në ora një kishë më prej tortja, ta le ta prej në tortën, mëse përmendni, le të vazhdo në dasma. Dhe më donë ka qenë një gjest shumë i fort edhe prej djali të ndjerit. Sepse normal, sa do që ka qenë ora 12 gjysë, nëse ajo ishë bo, ishë informu më safert, ishë kon keqë dhe për shiftin. Po të më fatë mirësisht vetë dialitise. Unë si organizatore nuk shamujt me marë atapë, me thonë, le të vazhdo në dasma, mëse bëni, mëstavën dhe gjojnë tjertë. Sepse kësha dalë pa emocione, se është përson që nuk e kam pasë familjarë. A i ke realizu sinimin tonë këtë biznes shemë? Apo dërë me pritë halo ki ambicit tja? Së po dërë me posë të në qytet ka një salë, po pëse jo po përflasë në sinimet? Tani, të synimet, normal, ka qenë sala, ma salës është një shkollë profesionale për me afsu vajzat të reja, me pas floriste, sepse unë e kam në dyqanin e lulleve, i cili funksionan shumë mirë, po në momentin që mbet është pa një punëtore, i kishën probleme gjithë, sepse s'ki shkollë profesionale, dhe një shkollë profesionale në këtë drejtim, na kishtë ndimu qëtë. Ju kini një kompani tjetër, kini Grand Flower, se kështë të arru si pjesë. Që shetës, sari në menazhut të dyat? Tani ato nuk është po mirë më në shumë. To kemi kriju dhe më tonë pjesën e... Tani mi thonë hierarkisë. Realisht po funksionan shumë mirë. E kemi bo dhe është webi par online, që më nëshme kry pagesa online me e-commerce. Dhe është të funksionu shumë mirë. Ka qenë një investim 2 vjetë, për me bo këtë web, dhe derisa po mina me salën nga njerë ka ndoj shoqe ende porësit e onë. Të i pas ato afërsit me i thonë, së po mina unë me lullet, nuk po më konvenon, këne i po thomë, aja vlenë unë me marë dyqanin e lullet, kur ende po më thiren. Shime pa të bo dhe panajirin e dasmave, pëse së po organizonë ma panajirin e dasmave? Panajirin e dasma, pëse nuk e kam organizu, dhe më tonë e kemi organizu disa vite me rovë, e ka qenë, Fidan, ta shmetonune që dhe 2025, po thuj se e kam bjullë, se 2024 ta e mvesh 3 data atë lira.
E ke mbyllë edhe 2025. 2024, ta, vetëm 3 data i ka të lira, ne 2-3 korek. Prej 4 koriku, deri në fund të gushtit janë komplet rezervume. Ndërsa 2025, ta, prej 22 koriku, deri me 10 gusht janë komplet. Se, sezona është java e fundit të koriku, të java e pare e gushtit, mas ne i rezervuam data atyra. Dhe këtu shëllime, po mdoj se me dekar njëjti kemi pas. Deri sa dimit, te rezervosh 2 vjetë për para. Apo martohet me kush dimnit? Martohet edhe dimnit, kemi edhe në djetor, kemi. Kemi edhe në djetor, dasma. Po problemi është, tani panajirët e dasmave, kur bon, bon mi a lecu një qiftit me i rezervu gjithë kompani që i donë për dasmën e vetë. Fustonin, kamerat, fotografin, tortën, dekorin, salën. Me që sezona diaspora për na imponan mu rezervu ma heret, e kom patë parësyshme me organizu panajerë, sepse nuk të vinë 2025-ës, si vjetë me organizu panajirin, a i nuk të vjenë. Nëse te bën 2025-ën një vonë, se kretë janë të kontraktumë. Utan, kjo ka qenë qëllimi pëse nuk e kam vazhdu. Edhe rjetës sociale përbojnë të vetën. Definitisht, shemë kemi ardhë kadal ka dojali deri të minutat e fundit për sotit. Cëli kesh misje mesajnë me ndaj grave dhe vajzave që kanë ide, ose bin peng për shkak mës përkrajes, ose hajtë se s'kom pare, hajtë se nuk javlen, jo mëse u venin e punës, se përvej soj është një andër, përvej që rezineron të hyra një biznes, është spari është një andër, e pas taj bata dhe pasion. E ma ndiku ka ma mirë se me pas edhe andër dhe pasion, edhe mi e tu pirësaj. Poveç, krejta këto që i tha nëse nuk e kanë besimin vetë vete, është baras me zera. Ti mund është me pas i din. Mund është me pas i di ose e ka po adikon. Po nëse ajo vetë nisët me më dyshje, po nuk i di ndoshta, ndoshta. Me ndoshta në biznes është pak problem. Do shme ndje nëse po e donë, e ki pasion, po e donë. Pse do shme tu që s'keme pas sukses. Do shme besu në suksesin tanë. Sepse pra po këtheme dhe të zote. Edhe Zotin, nëse ti s'po besan, pse duhet me ta realizu? Pse duhet me ta ofru? I kisha sugjeru të gjitha ato femra, pavarësisht e mbajza të reja, apo jënë edhe nana me fmi. Sepse unë e përmenda djalin e kom pas, kur kom fillu, po vajzën, unë kam qenë shtatë zonë, kam punu, kam lindë vajzën, e kom lënë me temperaturë, ka pas raste, kur e kom lënë, u dashmë shkundasëm. Por nëse besonin që ato që po e doni, normal që këmë realizu se kanë me dalë zgjidhe. Si kur te unë dëmë tona, nuk i kemi pas parit kredit për salën, kemi i kredi. Po kur u shtrejtun, unë si më këthy në grapa, po kemi gjithë bashkë investitorë. Dëmë tonë, nëse ti beson rrug t'i ki për para, do shme besu dhe mi pa që ato rrug, jo mi janë mbyllë vetës. Vetës. Dhe është shaj krau i djatë, pa mbarsesht, nëse janë të pamartu me kanë babën ose vlaun ose motrën, po du t'me pas një krat të djatë me i besu. E nëse ajo si ka besu vetë vetës, shmonët me të besu buri, ose baba, ose vlaun. Ti vlaut në shmjali partë me to, po du me një qëtë biznes, po nuk e di a komo koni sukseshëm. Donë, që ajo jo siguria jote, këmi adhon jo sigurin edhe vëllaut për me t'i donë që ato pare. Që ato pare. Që më doj besimi është primar. Shem, ishte e knasimi po asë të dio, falinderit shumë për konë kësë dratë që vënë e pjesë i këtë një rëfimeve. Falinderit shumë. Patriot, ta kështë e krejtë se përkëtë emisionit për sante. Krejtë bashkëtëtarë, si një ardhë hala, shema ju prejtë ja organizën dasmat, ju i metet, vis me ardhë saglom dhe rikëtu. Hini të Eurokua, hajdi me plotin e rojimësit, me aeroplanat sigurt, e kur të vini këtu ndash që martohem, ndash që ka të kini qef. Jurej natë mirë, e ju latë akim prap njësër, dhe një njësër bofë që qef, natën e mirë.